Tekstin tha ta shkruan ai, muzikën ta bon ai, qaj zo i yti që hin në një studio e përpunon, që kur delsh nuk e ngje a je kon ti qaj ajo. E s'mund të krahasojmë me muzikën e Augustinit, e të Marashit, e të Bajrushit, e që kanë knu, dhe më thonë, live, me dy instrumente, me një çiftelie, me një sharki. Na, po shohim një performance edhe të zhutave, kështu kjo është tamam e ndjerë si performance, nështë ajo full screen me shku regjia, të kemi në dy ekrane që nuk pra duhet veç te pjesa që komenton mas shumë dhe që bën mas shumë të virale. Po thy që të linë. Po, që një koment edhe për. Ja, ja, që ato mos ne. Këta nuk është që e bëjnë, nuk është që e bëjnë vetëm një herë me të thy që të linë. Ani, s'ka të, ta dëgjojmë. Këta, okej, hajde të dëgjojmë pak, nëse nuk është shumë e gjatë që janë. Dëgjojmë pak o burr. Edhe komentojmë pak, kjo është ma herë, do se ma tri po dukni këtë. Po kuptuar. Si ka të qef do të e bome. Edhe i karakterizon pak kjo është Ju, që zej ati sa xhelozon, se ka pas qef në emision tine me thi, po s'ka pas unë kur me thi në emision tina, e tash po më xhelozon. Se ju për diçka tjetër. Së më ka metë zhek, mos i bë marak. Ka me të met. Për besë jo. Nuk kemi shku na dynje. Qyre. Po, zoti Zeq se të mbetëm borxh, qysh e konsideron tash se u bo shumë fol, shumë gjana. U fol, u fol edhe është për fol kjo, unë nuk dash ta mi ju përgjigj. Po e përmendi 2-3 herë, tha Zeqa xheloz, Zeqa Ngacmoj, xheloz. ngacmoj tri Zek, herë. po më ngacmoj. I ka mjaft. Ton jetën ku më të Po, ngacmuar. edhe unë jam këtu i gatshëm mu përballë. Ton jetën më të ngacmuar. Unë e kom një stil që kur këngëtarët nuk i ftoj. Ma gjej një këngëtar që thot më ka ftu Zeqa në emision. Moralisht Dush me thirr përgjigjem. këto për me shku në emision të Vetëm një këngëtar ma Dush me gjej thirr pasën që ma Zeq, dëshmoj. me shku në emision. Jo, Po ky me mirë, thirr ty. Po, ma gjej edhe një këngëtar që unë ja kom mbyll derën e se kom pranu. As njerën, as tjetërën. Kur si ftoj, kush don, urnon e vjen, është dere hapur. Nuk do është ta mulshu tash me replikun me zvetit. Absolut, se nuk besoj se është as qëllimi i emisionit. Jo. Zhutat e kanë një stil shumë të veçantë, nëse po kërkoni një vlerësim prej meje që vërtet e konsideroj veten që e njoh folklorin, jo si ekspert, po përvoja gati 25 vjeçare në media edhe forma që shumë u ofroj rapsodëve mundësi më arte unë edhe m'ja u sjell popullit edhe opinionit edhe dëgjuesve dallon prej shumë mediave. Mirë po, zhutat e kanë një stil pak më të veçantë. Qysh thanë këta për këngëtar, si tha ai të mahallave, dikush thot ata janë këngëtar trend. Po, jemi. Po, jemi. Pa që unë jemi, po. Jemi. Nda Tash për kuptimin e shembull mirë ajo fjalës, dikuj apo? pëlqen. Dikush kur quhesh ti the që të lina i quhet në kom, edhe krejt knaqsinë asaj note nin të qajo. Dikush thot ja, kjo është dhunë. Më thonë ka të drejtë. Edhe dhunë është. Edhe ai ka Edhe dhunë, drejtë, po. edhe ky ka drejtë. Ti duhesh me bo ato që hanë tregu. S'mundesh me qit, me shit në treg diçka që ka s'shitet. Ty po të shitet graja. Unë s'pajtona me atë formë. Nuk pajtona, sepse me gjithë atë, mas pari, folklori është edukat. Edhe për E kjo çfarë po bën zhuta s'është edukat? Jo, që jo. Okej. Ajo është dhunë me motor, për shembull, me motosharë, me qunë ti edukat ato?